emisioneve, dy gjëra ka ndodhur. Që kur un kam dalë për balë Arben Ahmetit në emisionin Opinion dhe i kam treguar kush janë oligarkët për balë ti dhe në kratë të ti, un nuk ka asnjë ministër dhe asnjë deputet të Partisë Socialiste që pranon të dalë në një studio me mua. Qoftë edhe për tema shumë psikologjike ose shumë sociale. Dhe besoj Erla është dëshmitare që po të kishe ftuar sot një deputet ose një ministër, do të shikoni listën e atyre që ishin. Dhe kjo